Gjergj, të përshëndes, duket se përkeqësimi i kushteve atmosferike që përfshin vendin një javë më parë ka ndikuar edhe në erozionin detar, apo jo? Po, sigurisht, në fakt tashmë një pjesë e konsiderueshme e shtetërorës së Kunës në një gjatësi së pagu 100 metra është dëmtuar thuajse plotësisht dhe do të kërkojë të tjera ndërhyrje për të riparuar, dhe kjo për shkak të dallgëzimit të lartë që pati deti gjatë kohës kur pati edhe mot me vranësira të shumta por edhe era të forta. Në fakt erozioni detar në zonën e Kunës së Shëngjinit është një fenomen thuajse i përvitshëm me përkësime të vazhdueshme të situatës dhe duke vazhduar të përbarojë në drejtim të tokës e sigurisht duke bërë një rrezik për të gjithë vijën bregdetare të Kunës dhe sigurisht edhe për lagunën që ndodhet shumë pranë saj tashmë me pak metra ndajnë detin dhe lagunën. Ajo që duhet theksuar në fakt është se prej vitit 1939, kur edhe gjenden disa hartat të Austrisë dhe deri më sot deti ka avancuar në drejtim të zonës së Kunës me të paktën 400 metra. Është një shifër shumë e frikshme kjo duke parë intensitetin e vërshimit të detit në drejtim të tokës, por edhe të disa ndikimeve që kanë dhënë më pas ndërtimi i skalerave pranë portit që e kanë kthyer dallgëzimin pikërisht në drejtim të Kunës, duke bërë që vit pas viti të paktën deti të avancojë nga 1 deri në 2 metër në drejtim të tokës dhe me këtë ritme duket se shumë shpejt do të shkojë në lagunën e Kunës. Në fakt, për këtë situatë dhe problematikë ka folur edhe eksperti i mjedisit në Lezhë Gjini, i cili ka kërkuar si çdo herë në fakt që të vijojnë ndërhyrjet emergjente. Ajo që është më e rëndësishme me vendosjen e dallgëthyesve në 3 pika kryesore, aty ku edhe intensiteti i dallgëve mbetet shumë i lartë dhe ku tashmë avancimi i detit është shumë i madh në mënyrë që të dallgëthyes më pas të krijojnë mundësinë që deti të lërë dhe toka të fillojë të ripërtrihet. Të paktën brezi i rerës të ripërtrihet, sepse tash toka është dukur. Dhe në fakt fenomeni pavarësisht se ndodh 3 deri në 5 ditë gjatë gjithë vitit, pra në periudhën prej tetorit deri në mars, nuk zgjat më shumë se 3 deri në 5 ditë në situata të tilla, por që duket ky intensitet i madh i dallgëve, por edhe i batitës që krijon deti, ka bërë që problematika të jetë e vazhdueshme edhe mund të themi shqiptarja e Kunës vit pas viti përballet me një situatë të tillë, me detin që avancon, merr para, e dëmton dhe më pas duhet ndërhyjet sigurisht për ta riparuar dhe kjo ndodh më njëherë pas uljes së intensitetit të batitave të detit për ta normalizuar situatën dhe sigurisht për të ndikuar më pas në turizëm. Në fakt, unë të qoftoja të ndjekim edhe deklaratën e ekspertit mjedisit Jak Gjini lidhur pikërisht me fenomenin e erozionit në Shëngjin. Fakt ka ndodhur ajo që pritej, më atë ritëm që po ecte gryrja ose erodimi i bregut, kjo pritesh kjo lloj situatët. Dhe ne shohim që nga viti 2017 deri në vitin 2023 në publikim në raportin për gjendjen e mjedisit në Shqipëri të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, shohim që nga Shëngjini deri në Grykderdhet e Drinit, pra afërsisht në një distancë 6 kilometra, aty kemi një dinamik të bregut ku deti në buxhetin total del që janë zaptu të paktën 6 hektar nga deti. Bregu është jetërsu në mjedis detar në një sipërfaqe prej 6 hektarësh, që nuk janë pak në kushet e kësaj distance të vizë bregdetare. Kjo suhi detare tashmë është bërë aq frekuente se nëse para 2 dekadash i quajshim ngjarje ekstreme të klimës, ngjarje ekstreme, tash është kthy në një dukuri të zakonshme. Por dami që po bën është nuk është një vdekje e bregut e ngadalë që ka efektet e veta, po kjo është një pjesa bregdetare, por lëviz shumë shpejt te goditjet e stuhive detare. Në këtë rast vetmja zgjidhja është që në fakt kërkon shumë financë, është instalimi i dallgëthyesve. Mirë, Gjergj, ndoshëm kështu edhe këtë prononcim për mediat, sa i takon këtij fenomeni shqetësues, duhet thënë, për avancimin e detit. Faleminderit edhe për raportimin e drejtë për drejtë. Faleminderit juve.